ndodhe me zonjën Sani e Myrë të 62 vjeçarja e cila u bë edhe virale në rrjetet sociale pasi u shfaq duke kërcyer me kryeministrin Edi Rama në fushatën elektorale ditën e shtunë në zonën e Kamzës. Përshëndetje zonja Sani, dhe si u ndjet pas publikimit të kësaj video në rrjetet sociale, si ndiheni? Si ndihem? Ndihem shumë mirë. Ishte kënaqësi. U argëtuam, u bërëm. Kënaqësi për mua. Që të takohesh me një kryeministër, nuk e di ç'të të them. Jam shumë e kënaqur. Në fakt, gjatë kohës që ne po lëviznim bashkë në rrugë, pash që ju ndalën njerëzit rrugës dhe po ju thonin ju jeni ajo që keni kërcyer me kryeministrin Rama. Si ju bën të ndiheni për këtë? Shumë mirë. Shumë mirë. I thash, është kënaqësi për mua. Ju po e kërkoni të takoheni me kryeministrin dhe s'po takoheni dot. Ndërsa unë kërceva. Çfarë të thosh një tjetër? Gjithë pazari, po thuaj se sa të dalun, sa një njëri, sa një tjetëri. Dolëm televizor. Shumë bukur. Gjithë që më kam parë, më ka thënë ke kërcyer, kam thënë, është kënaqësi për mua. Asi gjithë keqe s'ka. Gjithë njerëzi duke ecur rrugës, e ke kërcyer me kryeministrin. Ishte kënaqësi. Shumë krenare jam. Për Zotin, nuk e mohoj për asgjë. Pse ta mohoj kur unë kërceva, ma ndjevi shpirti. Atë ditë në fushat ishte rastësi apo shkuat për të takuar kryeministrin? Ne po mbillnim pemët, faktikisht. Po na than që do vi kryeministri, ndaluam aty e pritëm me duart rokitje. Na than se na than njërë që është bërë operacion dhe se besoj që të vi. Me gjitha të ai, bërja të vetën erdi. Ju jeni dhuruese e Partisë Socialiste apo vete Zotit Rama? Jam e Partisë Socialiste. Çfarë vlerësoni ju tek qeverisja e Ramës? Qashu, mi njoje, janë të pritur, janë të dashur, të gjitha gjërat i kanë. Pse jo mos të votojmë për ta? Tashi, kemi shpresë të narisi që kroga, që pensionet, dhe asë i gjë tjetër si duam kësaj dynjaje. Për çfarë duam? Vetëm këtë duam, të shtoj që kroga, që pensionet, jemi tamam. Si jetoni ju në familje dhe a i ka përmbushur pritshmërit tuaja qeverisja e kryeministrit Rama? Tashi, si gjithë të tjerët edhe neve, në punë kemi qënë, jemi, qa duam më neve tashi? Thash, qik rogat i kemi qik problem, na ka thënë që do t'i shtoj këtë radhë, të shojmë, se sa do na eci. Zonja Sani, e sa antar jeni në familje? Me gjithë gocat që i kam të martuara, vetëm gjaku im kam 4 goca dhe një qumë. 5. E 2 vetë neve 7. 7 veta. Po, jemi bërë familje madhe. Me dhëndur, me një primë, me mbesa. Plot, barku. Si pas jush, qëfar ka bërë mirë kryeministri Rama në këto vite qeverisje dhe qëfar duhet të përmirësonte? Tashi si thonë asaj, nga buri këtër akipin tu, jemi ndjerë mirë, lek tërmetit që slogarit e shindo njerë që ti mërshim në i ka dhenë, kemi bërë ca punime që në dueshin, në kone pandemis në ka ardhur pa bërë ftesa, pa gjëfare që kemi nevoj për ndima, në i ka dhenë, në i ka sil vetë në shpijo se kemi vajtur atje për ndima. Janë gëjëmbël, bitë gjitha, janë shumë. Na bëjmë për vete, si kur asë i gjemos në zidhin, ata janë të mirë. Shko atje të bashkia, gjitha të gocat janë shumë të mira. Të presin, të përcjeli, thash, pas një loj interesi, pas një gjëhe, vetëm fjallën e mirë. Pa mbarojmë punë, së mbarojmë punë, janë të mirë pritur për këtë. Zonja Sani, edhe një pyetje të fundit. Ju jeni e punësuar, apo jo, çfarë bëni, nëse kaloni për ditëshmërinë tuaj? Unë jam të puna, jam të privati, pastrim, gjelbërimi, dhe tani kam kaluar një ca kohë të nga bashkia, të ndërmarja, prap e pastrim gjelbërimit. Pastrim gjelbërimi kam punuar, bënë 30 vjetë, me atë pasioni. A jeni e kënaqur me vendin e punës dhe me kushtet, me gjitha, a jeni e kënaqur? Po, të bashkia, po, shumë. Ari 400.000 lekë, se kam vjetër si pune, edhe zuat dalë pension. Kjo është e keqa, se më intereson leku. Faleminderit. Gjithë të mirat, ju uroj shëndet. E pa qifat.